Atdhe Xharavina dhe Luiz Ejlli bashk të dy në një foto, çfarë po kurdisin vallë? Të gjithë mbani mend ish konkurrentin e emisionit të dashurisë Atdhe Xharavina. Ditën e djeshme, ai ka publikuar një foto me të madhin Luiz Ejlli dhe këtë foto e kanë postuar në rrjetet e tyre sociale. Dihet tashmë që ata të dy jo vetëm që kanë treguar se kanë një humor të përbashkët, karakteristike Luizit, por dhe e Atdheut. Dhe çfarë mund të ketë lidhur Atdheun së bashku me Luizin të dy së bashku? Ndërkohë mund të themi se një gjë është pak por e sigurt që Atdheu do të jetë pjesë e koncertit në Kosovë ku Luiz Ejlli do të performojë bashkë me Klajdin edhe Bruno. Ndërkohë mund të themi gjithashtu se këta të dy mund të kenë edhe ndonjë projekt muzikor ku Atdheu mund të jetë edhe protagonist në klipin e tij.